Drafti ri për krizën me Ramën, reagon Partia Demokratike. Burim e zyrtare nga Partia Demokratike kanë mohuar ekzistencën në një draft marveshje mes opozitës dhe mazhorancës për zgjidhjen e krizës politike. Si pas burimeve, materiali është produkti propagandës së Edi Ramës. Partia Demokratike dhe opozita bashkuar ka publikuar zyrtarisht 10 detyrat e qeverisë transitore. Ky është i vetmi qëndrim zyrtar së bashku me kërkesën e panegocueshme për largimin e Edi Ramës dhe krijimin e qeverisë transitore për zgjedhje. Parlamenti dhe qeveria aktuale janë ilegjitime, ka deklaruar burimi.